Mirëmbrëma nderuar teleshikues, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Unë jam Eni Vasili. Jemi në intervistën e së premtes. Me mua sot në studio është një personalitet i veçantë. Me mua është profesor doktor Ethem Ruka, rektor i Kolegjit Universitar Luarasi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirë se erdhët, profesor. Faleminderit. Në këtë hyrje dua të bëj një prezantim më të mirë ose më të plot tuajin. Ish ministri i Arsimit, 2 herë ish ministri i Mjedisit, ish ministri i Pushtetit Vendor dhe Decentralizimit, deputet i 7 legjislaturave të Parlamentit Shqiptar. Profesor me një karrierë të gjatë akademike, me arritje të jashtëzakonshme gjatë kësaj karriere, autor i shumë botimeve universitare, parauniversitare, për gjithë publikun e gjerë, sapo thash, sot është rektor i Kolegjit Universitar Luarasi. Pyetja ime e parë është si ndiheni si rektor tashmë? Po, besoj që ndihem shumë mirë. Jam përgjigjur pozitivisht tesës grupit Ju Sembelliu për të marrë drejtimin e Universitetit Luarasi, sepse është një institucion me të vërtet i ndërtuar mbi themele shumë të shëndetshme dhe që në këto gati 15 vite ka patur një evolucion të jashtëzakonshëm, i mbështetur tërësisht tek ligji, që ka patur një staf të themi akademik të mrekullueshëm, dhe mbi të gjitha nuk ka shpërdoruar asgjë në raport me ligjin dhe që ka dhënë diplomat merituara. Sigurisht unë nuk kam shumë kohë që kam filluar në këtë universitet, por që jam me të vërtet shumë i lumtur që kam gjetur një mjedis me të vërtet të mrekullueshëm dhe për më tepër certifikimi i vlerës të universiteti është vendimi i Ministrisë së Arsimit, i bordit të akreditimit, Me 6 vite pra, ju ka akredituar me 6 vite me maksimumin në mos gaboj apo jo. Çdo të thotë kjo në aspektin akademik, por edhe për të ardhmen? Po, në aspektin akademik do thotë që mbështetur në një raport të vetë vlerësimit që bën vetë stafi akademik të universitetit, në një vlerësim të jashtëm që është bërë nga ekspert ndërkombëtar të një kompanie britanike, e cila mori përsipër të bënte skanimin e shkollave të larta të Shqipërisë, por dhe të raporteve të agjensisë që funksionon në vendin tonë për kualitetin e përgjithësinë e arsimit, duke marrë parasysh të gjitha këto parametra, komisioni apo bordi vendosi që këtë universitet apo këtë kolegj, këtë shkollë të lartë universitare ta vlerësojë maksimalisht. Do thoja që në gati 40 apo 50 shkolla të larta, vetëm 4 janë vlerësuar maksimalisht. Dhe vlerësimi maksimal do thotë që ne duhet të riakreditohemi mbas 6 vitesh, do thotë diku nga 14 dhjetori i vitit 2023. Besoj që kjo është një certifikat shumë e rëndësishme për kredibilitetin e këtij institucioni. Në fundit është një ofertë për të rinj shqiptar, të cilët kërkojnë të marrin diplomat merituara, të marrin një formim të duhur dhe që shpresoj që ky certifikim të përkthehet në një rritje të numrit studentëve në vitin e ardhshëm akademik. Cili është projekti juaj, cila është më saktë lëvizja e radhës e universitetit, profesor? Po, lëvizja e radhës është, në fakt, institucioni ynë është kolegj universitar dhe ne kemi menduar që atë ta shndrojmë në universitet dhe kjo do thotë që ne duhet të shtojmë në një fakultet të ri. Ky fakultet do të jetë Fakulteti i Teknologjive të Informacionit dhe Komunikimit, e njëkohësisht e hapja e shkollës doktorale që është cikli i tretë dhe që e plotëson tërësisht një institucion të lartë arsimor. Ne jemi duke përgatitur të gjithë projektin, të gjithë dokumentacionin në përputhje me ligjin e arsimit të lartë. Kjo dosje është duke u bërë gati dhe në përputhje me ligjin normalisht duhet dorëzohet në fund të shkurtit për të marrë miratimin e Ministrisë së Arsimit dhe për ta bërë funksionale për vitin ardhshëm. Si ndjeni në kontaktin me të rinjt, profesor, tani me studentët? Po, në kontakt me të rinjt ndihem shumë mirë, sepse unë kam të paktën 15 vite që punoj me moshën 18-22 vjetë. Gjithë jeta ime ka kaluar në auditor, kështu që nuk ka ndryshuar në gjë, sigurisht që ndihem shumë mirë, sepse të rinjt t'japin fuqi, t'japin shpresë, t'japin optimizëm, dhe i porosis gjithmonë edhe kolegët që punojnë në universitet, që ata nuk duhet shikojnë thjesht si numra studentët, por si njerëz me personalitet, me individualitet, me problemet që kanë dhe që praktikisht, më falni, duhet i shikojmë edhe si fëmijë, jo vetëm si student.
Dakor, profesor, ndoshta kaq do ishte mjaftueshëm për rolin tuaj të ri si rektor i Kolegjit Universitar Luarasi, nëse do kemi rast të intervistës ta prekim padyshim uroj suksesin edhe detyrën tuaj të re, po kjo intervistë në fakt ka një temë krejtësisht tjetër, ndoshta një debat të madh botror për cilin ju do na ndihmoni që të hedhim dritë edhe pak qartësi për publikun shqiptar, janë disa tema shumë interesante të cilat rrallë herë trajtohen në studio televizive dhe unë përfitoj nga prezenca juaj këtu në studio për të marrë disa shpjegime të tilla. Që teleshikuesit ta kuptoj më mirë temën për cilën po flasim, ne kemi përgatitur një material shumë të shkurtër. Ta ndikim bashkë dhe rikthehemi. Ëndrra e njeriut për të arritur pavdeksinë ka lindur bashkë me të. Deri në këto momente vazhdon të mbetet një ëndër, por mjafton të përmendim faktin që rreth 2 shekuj më parë, jetëgjatësia e njeriut ishte sa gjysma e asaj të sotmes, për të mos e lënë këtë ëndër të shuhet. Arritjet e fundit të shkencës e kanë kthyer atë që konsiderohej e pamundur në realitet. Teknologjitë e informacionit, inteligjenca artificiale, robotika, prodhimet e inxhinierisë gjenetike, hormoni i rritjes, prodhimi i bimëve dhe i kafshëve të modifikuara gjenetikisht, zemra artificiale, aparati kolear i dëgjimit, sy dhe krap bionik të komandueshëm nga sistemi nervor, e sa produkte të tjera, tashmë janë bërë pjesë e kulturës sonë të përditshme. Nanoteknologjia dhe bioteknologjia duket se janë kthyer në armët që njeriu përdor për ta shkruar vetë të ardhmen e tij. E imagjinoni dot një botë pa sëmundje, pa vdekje, ku mund ta ngrish qenien tënde në një tub me azot të lëngshëm në -196 gradë Celsius dhe të zgjohesh pas 200 apo 300 vitesh. Ndoshta duket çudi, por sot dhjetra vullnetare kanë nisur këtë rrugtim. Çfarë na rezervon e ardhmja? Përveç benefiteve, sigurisht edhe shumë rreziqe. Fantastike duket kështu. Fantastike. Profesor, flasim pak për misteret e njerëzimit tani, për misteret e së ardhmes, që kur e thua këtë fjalë mbetesh pak. Largohesh nga përditshmëria për të hyrë në një dimension krejtësisht tjetër. Flasim për transhumanizmin. Çfarë është ky term? Çfarë është ky koncept? Dhe pse është në qendër të një debati kaq të madh për gati 2 shekuj tashmë apo jo? Po, është një rrymë intelektuale, të themi që formatohet si një rrymë filozofike, e cila ka zanafillën qysh nga viti 1950 dhe që ka ardhur duke u kompletuar, duke u plotësuar si një rrymë filozofike që ka ngjallur një debat që është nga debatet më të ashpra, do thosha më pikante të gati 2 shekujve të fundit. Rryma transhumaniste në fakt përfshin njerëz të cilët janë filozof, janë shkencëtar, janë biolog, janë informaticien, janë inxhinier të teknologjive të larta të informacionit, të cilët aty nga viti 1998 u bashkuan të gjithë së bashku për të formuar një lëvizje transhumaniste që është quajtur në kuadrin një organizmi ndërkombëtar në mënyrë që ta popularizojnë sa më shumë idenë e tyre. Në planin filozofik, në fakt janë filozofët e Universitetit Oxfordit, të Institutit për të Ardhmen e Njerëzimit, kurse pjesa tjetër janë teknicien të teknologjive të larta të famshmes luginës Silikonit ose Silicon Valley në San Francisco të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku sot të funksionojnë gati 6.000 ndërmarrje teknologjisë lartë, nga të cilat disa prej tyre janë gjigantët e webit dhe gjigantët numerik, siç është Google, Facebooku, Apple, Amazoni e tjerë, të cilët tani njihen me një emër të veçantë që quhet GAFA, dhe që progresi që ata kanë bërë në teknologjitë e informacionit dhe tani investimet që bëjnë në fushën e bioteknologjisë janë të jashtëzakonshme dhe që dalin përtej përfytyrimit të njerëzve të zakonshëm. Shkurt, ideja është për t'i dhënë jetë të asaj ëndrrë së vjetër të njerëzimit, pavdekshmërisë, të luftës kundër vdekjes, një ëndër e cila ka lindur, sikurse ka lindur njeriu me arsye, që gjejmë të brumosur në legjendat e vjetra, në mitet e vjetra, për shembull epika e Gilgameshit, Mesopotamis, domethënë rreth 1700-2000 vjet para lindjes e Jezu Krishtit, janë gjetur dokumenta për një të quajtur mbret mitik, i cili
ishte dhe mizor, por dhe i suksesshëm, dhe që në fund tjetës ti e pa që po plake dhe mendoj që të jende, si thuash, ilaçin e pavdeksisë. E këshilluan që një bim do ta bënte atë të pavdekshëm, dhe mbas një peripecie të tërë, ai që këshilloi tha që juve duhet të rrini 7 ditë dhe 7 net pa gjumë, dhe ditën e 7 po të konsumoni këtë bim do të bëheni pavdekshëm. Por ditën e 7 atë e zuri gjumi dhe bimën e hëngri një gjarpër. Dhe kur u zgjua, e kuptoi që ishte një qenie e vdekshme. Ndërsa gjarpëri fitoi pavdeksinë, sipas legjendave, sepse zhvesh lëkurën e tij, vazhdimisht njerëzit mendonin që është i përjetshëm. Për të vazhduar akoma më tej në filozofinë e vjetër kineze, për problemet e pavdeksisë, për të ardhur tek mitet e Greqisë së vjetër, në luftën që ka bërë njeriu për progresin, për shembull, miti i Prometeut të lidhur është një nga shembujt më tipik të ëndrrës së njerëzimit për të vjedhur sekretet e Zotit dhe për t'i vënë në shërbim të njeriut, në shërbim të progresit. Dhe ky njeri i cili vodhi zjarrin dhe ja dha njerëzimit, që ishte shenja e parë e progresit, u dënua nga Zeusi për të lidhur mbas një shkëmbi dhe për të duruar vapën e nxehtë të verës dhe për të dridhur në dimër, dhe për më tepër akoma që një shqiponjë duhet i kafshonte dhe mëlçin çdo mëngjes. Megjithatë ai nuk dorëzua dhe ja dorëzoi zjarrin njerëzimit si një shenjë të progresit, por Prometeu vazhdon edhe në ditët e sotme, sepse shkencëtarët në heshtje, duke punuar në laboratoret e tyre, pranë mikroskopeve, zbulojnë çdo ditë, hapin perspektiva të reja dhe si thua vjedhin sekretet e Zotit për t'ia dhënë njeriut për të përmirësuar jetën e tij. Sepse në fundit ne njerëzit jemi qenie të mira, por nuk jemi shumë të përsosura. Natyra na ka dhënë plot cilësi të mira, na ka dhënë një gjatësi aq sa e kemi, na ka dhënë inteligjencën si një armë e fuqishme për të ndërtuar jetën tonë dhe për të parashikuar fatin tonë dhe për ta ndërtuar atë, por në të njëjtën kohë na ka dhënë dhe shumë të meta, na ka dhënë shumë sëmundje. Nuk na ka bërë aq fort fizikisht sa kafshët, nuk na ka dhënë një shikim të mpret, nuk na ka dhënë një shikim që të shikojmë natën. Nuk perceptojmë shumë gjëra që kafshët i perceptojnë. Na ka dhënë një moshë të tretë e cila shoqërohet me shumë sëmundje. Dhe gjithë kjo rrymë transhumaniste mendon se njeriu i ka të gjitha atributet, shkenca dhe teknologjia, të ndërhyjë për të përmirësuar jetën e njeriut, për të korrigjuar të gjitha defektet e tij dhe pastaj për të kaluar në një fazë të dytë, për ta transformuar njeriu tek pas njeriu në një qenie tjetër e cila do të jetë krejt e ndryshme nga njeriu i sotëm. Ndryshimi do të jetë i tillë sipas parashikimeve të tyre, ashtu siç ndodh midis njeriut dhe shimpanzes sot. Dhe kjo do të vi fal teknologjisë, fal shkencave, zbulimeve të tyre, integrimit të tyre. Po para se të krijojmë profilin e pas njeriut, t'ia zbulojmë teleshikuesve këtë mister, profesor. Le të qëndrojmë të zbërthejmë pak se si ka arritur njeriu të jetë, me sa duket kaq pranë ëndrrës, që t'ia rrëmbejë Zotit gjitha sekretet edhe të jetë një qenie perfekte. Në vitin 2003, Departamenti Amerikan i Shtetit mori në shqyrtim një raport lidhur me disa teknologji, integrimin e disa teknologjive, një raport i cili duket se tronditi ka tronditur mbar njerëzimin, mbar botën. Janë 4 teknologji, ose 4 rryma, ju do më ndihmoni si t'i quajmë: nanoteknologjia, bioteknologjia, teknologjia e informacionit dhe komunikimit dhe shkencave që merren me trurin dhe inteligjencën artificiale, apo jo. Integrimi i këtyre shkencave. Çfarë mund të na thoni për kontributin e këtyre 4 teknologjive që duket se do të ndryshojnë të ardhmen tonë? Po, është e vërtet që në vitin 2002 Departamenti Amerikan i Shtetit kërkoi një raport nga shkencëtar të eminent se cilat do të ishin teknologjitë që do të mund të jepnin Shtetet e Bashkuara të Amerikës një supremaci në fushën e mbrojtjes, në fushën e inteligjencës, në fushën e teknologjive të prodhimit, dhe veçanërisht në fushën e përmirësimit të kualitetit jetës njeriut dhe rritjes së jetëgjatësisë së tij. Ky ishte një raport i gjatë prej 400 faqesh që u paraqit Departamentit Amerikan të Shtetit dhe në thelb raporti pretendonte që 4 teknologji të cilat kishin filluar të tronditin botën dhe sot akoma më shumë po e tronditin,
janë ato që përmendët edhe ju pak më parë, është nanoteknologjia, bioteknologjia, teknologjitë e informacionit dhe komunikimit dhe shkencat kognitive, ose shkencat që merren me studimin e trurit dhe me inteligjencën artificiale. Ka ardhur koha që këto 4 shkenca, të cilat kanë funksionuar, shkenca dhe teknologjinë, një të kohë që kanë funksionuar të pavarura nga njëra tjetrën, ka ardhur koha që ato duhet të integrohen, sepse ato mund të ndihmojnë njëra tjetrën dhe produkti që ato do të japin do të jetë i qëndësishëm në të gjitha drejtimet që përmenda dhe veçanërisht në atë që ne ndrojmë më shumë në rritjen e jetëgjatësisë njeriut në një farë mënyre për të luftuar vdekjen e parakoshme dhe për t'i dhënë njeriut një jetëgjatësi për ta zgjedhur ai vetë se sa do të donte që të jetonte. Profesor, po punon vetëm Amerika për këtë apo dhe Europa e kanë ndjekur? Jo vetëm Amerika, por Amerika është gjithmonë novatore, është gjithmonë një hap përpara vendeve të tjera, nuk diskutohet. Këtë shembull e ndoqi pasaj komuniteti evropian përmes një raporti tjetër për integrimin e këtyre teknologjive dhe për zhvillimin e tyre në hapësirën europiane, dhe që janë vënë tashmë të themi miliona dhe miliarda euro dhe dollar për të punuar në këto 4 teknologji të cilat sigurojnë gjithë të progres të shoqërisë njerëzore. Jemi konkret për teleshikuesit, profesor, sepse unë kam dëgjuar të flisni dhe është vërtet shumë e bukur, interesante, por dhe shokuese gjithçka ju tregoni. Le të fillojmë flasim për nanoteknologjinë dhe çfarë pritet prej saj. Së pari, nanoteknologjia është pak e njohur në vendin tonë, është një drejtim shkencor i ri dhe një teknologji relativisht e re, zanafilla e saj është rreth viteve të 1950, dhe ka të bëjë me mënyrën se si përpunohet lënda. Progresi i shoqërisë njerëzore ndonjëherë matet me sa ne kemi aftësi dhe në çfarë niveli ne përpunojmë lëndën. Por shembull nëse diku ne përpunojmë lëndën në nivel milimetrik, dhe ky ishte fillimi i revolucionit industrial duke filluar nga viti 1850, i llaçit, i betonit, i çelikut, i makinave të tjera, pastaj u zbrit në nivele të tjera më të ulta. Nga niveli milimetrik u zbrit në nivele nanometrike. Niveli nanometrik ka të bëjë me ndërtimin e lëndës në nivelin e atomeve, pra jo në nivelin e molekuleve, por të atomeve, të cilat janë të padukshme, por që sot nanoteknologjia pretendon që këto atome të rendi sipas dëshirës vet dhe të prodhojë lëndë të cilat nuk kanë ekzistuar kurrë më parë dhe që kanë cilësi të reja të padëgjuara më parë. Sigurisht për ata që na dëgjojnë mund të jenë interesuar se çfarë është një nanometër. Po një nanometër është sa 1/100.000 e trashësisë së një fije letre. Imagjinoje se në çfarë dimensioni ka filluar të punohet. Dhe nëse më lejoni do të zhvilloj edhe një koncept tjetër që prodhimi i sotëm zhvillohet sipas parimit nga lart poshtë, ndërsa nanoteknologjia kërkon ta orientojë prodhimin nga poshtë lart në drejtim të kundërt. Ideja është që sot për të prodhuar diçka, për të prodhuar letrën, apo për të prodhuar qelqin, apo lugën, apo pironin, ne duhet nisemi nga lënda e parë që duhet ta nxjerrim, duhet ta përpunojmë, duhet ta fusim në uzina, ta petzojmë, ta shkrijmë, ta harxojmë shumë energji, shumë kohë, shumë mjete financiare dhe në fund të prodhojmë produktin, por që në fundit lë dhe shumë mbetje. Dhe kjo rrugë nuk është një rrugë shumë e frytshme, duke marrë parasysh që popullsia e botës është duke u rritur dhe burimet natyrore nuk janë të pakuvizuara. Kështu që sot shikohet që prodhimi të organizohet në një mënyrë krejt të ndryshme, të fillohet nga atomet, të cilat të renditen dhe të sintetizojnë lëndët e para pa lënë mbetje, duke shfrytzuar një energji më të pakët, dhe kështu korja tokës mendohet që ka një pasuri shumë të madhe nëse eset në këtë rrugë për të përballuar dhe rritjen e popullsisë së botës, e cila nga 7 miliardë dhe 8, 9, 10 e kështu me radhë. Si mund të ndodhë kjo konkretisht, të krijojmë një ide, profesor? Do me thënë, gota dhe shishja si do prodhohen me nanoteknologji? Ja, po ja u themon, deri para ca kohësh atomet nuk mund të shikoheshin, as me sy, as me gjithë tjetër verse janë gjëra me të cilat mund të imagjinohen. Por është krijuar një lloj mikroskopi, quhet mikroskopi me efekt tunel nga amerikanët, i cili është në gjendje që të shikojë molekulat si tullat vogla dhe t'i marrin të rendisin. Dhe kjo bën të mundur atë ëndrrën e alkimist mes jetës që kërkonte që të kthente metalet në flori. Sot është tërësisht e mundur që karbonin ta kthejmë në diamant përmes kësaj bioteknologjie, që do thotë ne mund t'i rendisim molekulat sipas dëshirës sonë dhe të prodhojmë materiale të cilat nuk janë prodhuar kurrë asnjëherë tjetër.
Praktikisht sot ka qindra produkte që prodhohen me nanoteknologji, duke filluar që nga filtri i cigareve, duke filluar nga xhamat e syzeve që vetë pastrohen, duke filluar nga teshat, duke filluar nga çorapet që mos mbajnë erë të keqe, duke filluar nga nanokapsulat për transportin e medikamenteve, për lëndët kozmetike, pra një numër i pafund të prodhimesh që po dalin sot përmes nanoteknologjisë. Për interes publik do të përmendja vetëm një shembull, një lloj kostumit porositur nga agjencitë amerikane që merren me mbrojtjen, kostum i prodhuar me anë të nanoteknologjisë, i cili do të ketë aftësinë që të ngurtësohet nëse goditet nga plumbat, i cili është i pajisur me nanopjesëza që janë kundër viruseve dhe kundër baktereve, në mënyrë që ushtari kur të bjerë në fushën e luftimit të mos infektohet. Një kostum pastaj i pajisur dhe me mikroelektroda për të bërë analizat e djersës, të gjakut dhe për të nxjerrë ushtarit në monitor, në mënyrë që ai të shikojë të gjithë treguesit fiziologjik. Një kostum që do ta mbajë veshur ky ushtar gjithkohës, çfarë materiali është? Sigurisht ato janë materiale si gjithë materialet e tjera, nuk janë materiale të rënda, janë materiale të cilat mund të përdoren. Nanoteknologjia nuk e ka vlerën vetëm për prodhime të kësaj natyre, por e ka vlerën në fushën e mjekësisë, një kontribut të jashtëzakonshëm, e ka në fushën e teknologjive të informacionit për t'i bërë, si thua, qartjet e integruara sa më të vogla dhe për të marrë sa më shumë element në njësi vëllimore sa më të vogël, në mënyrë që të përpunohet një informacion sa më i madh me kujtesë më të madhe etj. Në thelb, pra nanoteknologjia nuk është gjë tjetër veçse është një drejtim i ri që kërkon ta përpunojë lëndën në nivel nanometrik, që është gati 1 miliarda e 1 metri, domethënë në nivelin e atomeve praktikisht, është një nga drejtimet i cili po ecë me të vërtetë me shpejtësi të madhe dhe për fat të keq në vendin tonë, nanoteknologjia nuk ekziston si shkencë në asnjë nga universitetet tona, është pak e njohur në një kohë që... Ka student shqiptar që studion jashtë, profesor? Por ka student shqiptar, jam shumë i informuar që ka student shqiptar të cilët punojnë në mjaft institucione që merren me nanoteknologjinë, dhe kjo me të vërtetë më jep kënaqësi dhe ndoshta ato janë dalla ndyshe që mbase kthehen në vendin tonë për të zhvilluar dhe këtë teknologji këtu ku jemi ne. Teknologjia e dytë për cilën ju folet... Para se të kalojmë tek një teknologji tjetër, unë do zgjidhja bioteknologjinë për të vazhduar, po qëndrojmë pak te kjo e karbonit që bëhet diamant. Kjo është realitet apo vazhdon të jetë ëndër? Jo, kjo nuk është ëndër, por jam i bindur që kjo do të bëhet realitet. Po punohet. Nuk ka asnjë problem për ta realizuar, sepse në fund të fundit ne dimë se cila është konfiguracioni i atomeve të diamantit, dhe nuk është e vështirë që kjo të modelohet me anë të nanoteknologjisë, të sintetizohet një lëndë që është me cilësitë e tij, nuk ka asnjë problem. Më pas do të flasim edhe për filozofinë e kësaj bote, rishpërndarjen e këtyre pasurive, marrëdhëniet sociale, pasi e gjitha kjo pastaj ka nevojë për një filozofi krejtësisht tjetër të ekzistencës, apo jo, profesor, po ndoshta do të pyes pak më tej. Qëndrojmë tek bioteknologjia, edhe të rejat e saj po të rëndisin njerëzimin. Sigurisht, ndoshta më shumë edhe se të tjerat. Bioteknologjia është një zbatim praktik i biologjisë, përgjithsisht i biologjisë molekulare. Bioteknologjia ka ekzistuar, edhe pa ekzistuar biologjia dhe shkencat, prodhimi i verës, prodhimi i kosit, i bukës e tjera. Janë nanoteknologji klasike, por janë zanate në fundit, ndërsa sot flasim për zbatime që janë me të vërtet spektakolare, që po të rëndisin themelet e shoqërisë njerëzore. Një pjesë të këtyre teknologjive unë i kam shpjeguar dhe tek botimi i fundit, tek një libër që të kam shkruar. Një libër i stërmadh, profesor. Sigurisht, një libër i madh sepse një botim fantastik po ta shohësh kështu. Më pas, ose nëse dëshironi mund ta flisni edhe tani se çfarë është ky libër. Jo, domethënë ai është thjesht një libër i shkruar në harkun e 6 viteve, që ka të gjitha bazat e biologjisë, shtjelluar në gati 57 kapituj dhe që dëshira ime ka qenë për ta transmetuar të kulturë biologjike si kultura bazë e mjekësisë, si kultura bazë e shkencave që merren me bujqësinë, farmakologjinë, me problemet e bioteknologjisë. Pra e njësë shkencash të cilat janë të interesuara për biologjinë. Sot është mbretëresha e shkencave natyrore dhe që praktikisht po të rëndit të gjitha themelet e shoqërisë njerëzore, sepse paktën nuk mund të zgjidhen problemet e shëndetit, nuk mund të zgjidhen problemet e mjedisit, nuk mund të zgjidhen problemet e ushqimit, nuk mund të zgjidhen problemet që ne na shqetësojnë, sëmundjet, jetësia, kështu me radhë.
Pra, bioteknologjia është vetëm një aspekt I veçantë I biologjisë, pra aplikimet e saj në nivel të biologjisë molekulare. Këtu po flasim që zbresim nivelin e molekulave, biologjike, të makromolekulave, të ADN-s, të proteinave, të kështu me radhë. Një nga arritjet më të mëdha e bioteknologjisë është inxhineria gjenetike, e cila mbështetet mbi aftësinë që kemi sot, jo thjesht për ta njohur materialin gjenetik njeriut, po për ta përpunuar atë. Desha të përmend që në vitin 1953 u bë një nga zbulimet më të mëdha të shekullit, siç ishte struktura e dyfishte e ADN-s, që hapi një perspektivë të jashtëzakontë për të kuptuar sekretet e së gjallës. Do të përmendja zbulimin e gjenomës njeriut në vitin 2003, një projekt madhor iniciuar nga Instituti Amerikan I Shëndetit, dhe ishte një projekt që zgjati gati 13 vite, ku punuan gati 8 nga vendet më të zhvilluara të botës, punuan 18 laboratore, çdo ditë I javës, ditën e shtunë, natën dhe ditën, u harxhuan miliarda dollar për të zbuluar se çfarë ka ADN-ja e 46 kromozomeve tona. Dhe sot ne dim se cili është libri I jetës njeriut. E thënë me fjalë të tjera dhe për ta kuptuar teleshikuesit, kjo librari gjenetike që është personale për çdo qenie njerëzore apo për çdo qenie të gjallë, është gjigante, informacioni I saj, po të shkruash në libra, do të duheshin si ky libri që keni këtu përpara, do duheshin mijëra libra, do duhesh një godinë më e madhe se kjo e televizionit tuaj, të renditeshin gjithë atë librat, vetëm për informacionin që ka një njeri saktuar, apo një qenie saktuar. Sigurisht to nuk shkruhen në libra, sot kemi metodat e bioinformatikës, të informatikës që kontribuon në fushën e biologjisë, që ruan të gjithë informacion dhe që në fundit ka zbuluar atë që dikur thuash kështu e ka shkruar Zoti, paktën e dim ta lexojmë se çfarë kemi poshtë lëkurës tonë, gjë që nuk e dinin më parë. Sot kemi kaluar në një etapë të dytë që është era pasgjenomike, domethënë mbasi kemi zbuluar se çfarë ka në gjenet tona, në kromozomet tona, sot duam të kuptojmë domethënien biologjike të gjithë këtij informacioni, ku janë të renditura gjenet, si shprehen gjenet, cilat janë gjenet defektoze, dinamika e aparatit gjenetik. Është një fushë pasionante e cila ka hapur 1000 pista nga cilat do të përfitojë njeriu dhe sigurisht dhe njerëzimi. Si do të përfitojë, profesor? Po sigurisht do të përfitojë sepse ne njerëzit jemi mjaft divers, siç janë gjitha qeniet e gjalla. Dhe ky diversitet A mund të ndryshohet, për shembull, pyetja e parë që më vjen është kjo, ndryshohet ADN-ja? Po, do t'ju shpjegoj, po, sigurisht. Duhet kuptojmë një gjë që të gjithë ne jemi qenie diverse, jemi të ndryshëm nga njëri tjetri, të njëjtë por dhe të ndryshëm biologjikisht, që do thotë ADN-ja secilit prej nesh ka individualitetin e vet. Dhe ne duhet ta njohim të individualitet në kuptimin që ne të dallojmë, si thua edhe atë që quhet pabarazi biologjike. Fakti që njëri vuan nga një smundje trashëguese, një tjetër nuk vuan. Njëri jeton më gjatë, e tjetri jeton më shkurt. Njëri ka një jetë më kualitative, tjetri më pak kualitative. Nuk po flas për faktor social, po e mbaj temën thjesht në profilin biologjik. Pra jemi të ndryshëm. Dhe bioteknologjia dhe metodat që ajo përdor mund të marrin përsipër, kanë filluar të marrin përsipër që ta zhdukin këtë pabarazi biologjike, pra për të luftuar ato, si të themi, defekte që ne na ka dhënë natyra. Ideja është që ne duhet futemi tek gjenet, të dimë cilat janë ato, ku ndodhen ato, si punojnë ato, si I përcaktojnë ato sëmundjet të ndryshme gjenetike dhe çfarë mund të bëjmë për të shëruar këto sëmundje. Mjafton të them që lista e sëmundjeve gjenetike sot është shumë e gjatë, sa më shumë evolon biologjia molekulare, aq më shumë zbulohen sëmundje gjenetike tek njeriu. Dhe kjo listë ka vajtur në disa mijëra tani dhe duhet dimë që këto sëmundje janë të pashërueshme. Sepse ne merremi me pasojën, por nuk kemi në gjendje të luftojmë shkakun, dhe shkaku është dëmtimi që kanë gjenet tona. Dhe objektivi I bioteknologjisë në fushën e inxhinierisë gjenetike është të shinjestrojë pikërisht gjenet e defektuara, t'i bëjë që ato të shprehen në një formë tjetër dhe eventualisht për t'i zvendësuar, për të hequr gjenet e smora që janë përgjegjëse për sëmundjet saktuar dhe për t'i zvendësuar me gjenet të tjera të cilat janë normale. Sot po zhvillohet biologjia sintetike, e cila nuk e ka të vështirë që të arrijë deri tek sinteza e gjeneve. Craig Venteri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një nga figurat më eminente në fushën e biologjisë molekulare dhe të gjenetikës, ka arritur të sintetizojë një kromozom të tërë.
një bakteri hoqi kromozomin e vetë dhe i futi kromozomin sintetik, i cili ishte konceptuar në mënyrë informatike dhe pastaj ishte realizuar në praktik në për laborator. Kjo do thotë që të krijosh një qenie të re që nuk është i njëjti lloj me atë që ishte më parë, sepse ti ke ndryshuar materiali gjenetik. Sot bioteknologjia dhe praktikisht inxhinieria gjenetike është në gjendje. Jemi duke pas njeriu me këto ndryshime? Kemi filluar Nuk kemi arritur akoma tek pas njeriu, sepse ideja është që ne të përmirësojmë njeriun ashtu siç është, pra të korrigjojmë defektet e tij me anë të bioteknologjisë. Por bioteknologjia nuk nënkupton vetëm manipulimin e aparatit gjenetik të gjeneve, ku për herë parë përdoret koncepti terapisë gjenike, që ti përdorin gjenet si medikamente, është terapia qelizore, që nënkupton përdorimin e qelizave burimore për të shëruar një numër të pafund sëmundjesh. Qelizat burimore, për ta bërë të qartë për të gjithë njerëzit, janë qeliza, do të përdorje fjalën të pa diferencuar, ndoshta është fjalë e vështirë, po janë qeliza embrionale. Imagjinoni kur ne ngjizemi nga 2 gamet, një mashkullor dhe një femëror, formohet veza e plenuar, ose siç e quajnë zigota, e cila fillon dhe ndahet në 2 qeliza, pastaj në 4 e tjera. Imagjinoni që një qelizë e vetme ka gjithë programin gjenetik për të konstruktuar një organizëm tërë, siç është trupi njeriut që ka miliarda qeliza, apo jo. E këto qeliza fillestare të embrionit, ne i quajmë qelizat plot fuqishme, sepse ta kanë aftësinë të shndrojnë në çfarë do lloj qelize të trupit njeriut. Praktikisht ne kemi rreth 250 lloje qelizash, por kur ne jemi konceptuar, kemi qenë një qelizë vetme, kjo që do thotë qelizat fillestare në procese si për të zhvillimit, ato transformohen qeliza muskulore, qeliza nervore, qeliza kockore, kështu me radhë. E praktikisht to qeliza kanë hapur një perspektivë të jashtëzakonshme, sepse ato mund të izolohen, mund të rriten kultura qelizore jashtë organizmit, dhe mund të diferencojmë, pra mund të specializojmë jashtë organizmit, i kthejmë qeliza nervore, qeliza muskulore, qeliza kockore e tjera. Imagjinoni se çfarë do thotë kjo në praktikën mjekësore, kur ato të aplikohen dhe të përsosen metodat, që do thotë unë nëse kam qeliza burimore të vetjake, unë mund t'i përdor ato për të shëruar diabetin, për të kthyer shikimin, për të mos bërë protezat dhëmbëve, por për t'i lindur dhëmbët nga fillimi, për ne që s'kemi flokë, për të ndërtuar flokët, pra mundet që ne, si thua, të ndërtojmë inde, të ndërtojmë organe përmes këtyre qelizave. Punimet eksperimentale të kafshët janë fantastike, janë spektakolare, të lënë pa mend, që do thotë një mi të cilit i kanë kputur kolonën vertebrale, kanë trajtuar me qeliza burimore dhe e ka arritur të ngrihet në këmbë. Sigurisht to nuk kanë filluar të përdoren gjerësisht tek njeriu, por puna përgatitore ka filluar, për sa kohë të gjitha vendet e botës kanë bankën e qelizave burimore, që do thotë çdo qenie që lind, është mirë që nga kordoni kërthizor, nga kordoni që lidh nënën me beben, ai shumë i pasur me qeliza burimore, dhe nëse ato vihen në ngrirje dhe ruhen në një bank, është e sigurt që mbas disa vitesh ky njeri ka një pasuri të vetëm biologjike, të cilën do të mund ta përdorte për të shëruar shumë sëmundje, duke përfshirë këtu edhe sëmundjet degenerative të trurit, siç është Alzheimeri, Huntingtoni, Parkinsoni e tjera, të cilat praktikisht sot janë të pashërueshme. Ky është një drejtim i dytë i bioteknologjisë, ka dhe drejtime të tjera shumë të rëndësishme, siç është teknologjia e klonimit, një çështje e cila është trajtuar, është e njohur nga publiku shqiptar. Unë kur kam shkruar një libër, nuk e kam besuar që publiku shqiptar ishte përgatitur dhe të kishte kaq interes për klonimin, ngjalli një interes të jashtëzakonshëm. Delen e famshme, profesor. Sigurisht e kam takuar Delen Dolin në laboratorin në Roslin, në Skoci, ishte një kuriozitet i madh, kisha shkruar për të dhe pata fatin që të vizitoja laboratorin ku ishin bërë eksperimentet dhe takoja dhe Delen që fatkeqësisht sot ajo nuk jeton, ka ndruar jetë. Pra shkurt, bioteknologjia është një nga drejtimet që po trondit botën, jo thjesht për shëndetin, për sëmundjet gjenetike, por për prodhimin e një sër substancave që janë të domosdoshme për njeriu, për prodhimin e hormoneve, për shembull, për prodhimin e antitrupave të monoklonal, që janë shumë të pastër, për prodhimin e një sër lëndëve të cilat janë shumë të pastra, janë me një kosto të ulët, dhe që sigurisht shërbejmë për të rritur cilësinë e jetës njerëzime. Bioteknologjia do na i sigurojë pavdeksinë në mënyrë të veçantë? Bioteknologjia do t'jap kontributin e saj, por nuk është e vetmja,
sepse duen edhe gjëra të tjera. Do të përmendja këtu edhe teknologjitë e informacionit dhe të komunikimit, të cilat duke sikur janë larg, por janë një drejtim shumë i rëndësishëm, i integruar bashkë me të që përmenda pak më parë, që do të kontribojnë për jetëgjatësinë e njeriut. Flasim për to me njerë në bas një hapësire publicitare? Po. Publicitet. Rikthehemi, jemi live me profesor Ethem Rukën, rektori i Kolegjit Universitar Luarasi, po flasim për të ardhmen e njerëzimit, të ardhmen e njeriut, për pas njeriun. Profesor, folëm për nanoteknologjinë, bioteknologjinë, flasim pak për teknologjitë e informacionit dhe komunikimit dhe pse janë kaq të rëndësishme këto në këtë kontekstin kaq të madh të këtyre mistereve. Po. Teknologjitë e informacionit dhe të komunikimit janë nga teknologjitë më të rëndësishme sot, pa të cilat shoqëria njerëzore nuk mund të funksionojë. Për ta bërë të qartë, teknologjitë e informacionit përfshin të gjitha pajisjet, të cilat kanë aftësi të kapin informacion, ta ruajnë informacionin, ta përpunojnë informacionin dhe ta shpërndajnë informacionin. Ndërsa teknologjitë e komunikimit kanë të bëjnë me të gjitha metodat që lehtësojnë komunikimin midis njerëzve. Por me shpikjen e internetit, të gjitha këto teknologji u vendosën në një platformë për bashkët, multimedia, gazetat, radio, televizioni, gjithçka. Dhe evolucioni i kësaj lloji teknologjie është i pazakont. Nëse ka shumë teknologji që evolojnë, teknologjitë e informacionit evolojnë në mënyrë eksponenciale. Për ta thënë më ndryshe, nëse prodhimi këtë vit është 1, vitin tjetër bëhet 2, vitin tjetër bëhet 4, 8, 16 e kështu me radhë. Unë e kuptoj që ju do thoni çfarë rëndësie kanë teknologjitë e informacionit dhe pajisjet për çështjen që po trajtojmë. Po ka një rëndësi shumë të madhe, sepse bashkë me teknologjinë e informacionit evolon dhe ajo që quhet inteligjencë artificiale. Për ta bërë më të qartë, ne qenet njerëzore, njerëzit kemi inteligjencën biologjike, e cila na lejon të mendojmë, të përfiturojmë, të perceptojmë etj. Por edhe makinat kanë filluar të kenë aftësi të tilla, sepse dhe ato kanë kujtesë, edhe ato mund të bëjnë operacione, të kryejnë zgjidhje si temi intelektuale, dhe gjitha këto operacione përbëjnë atë që quhet inteligjenca artificiale. Problemi është që në përputhje me një farë ligji që quhet ligjimor, inteligjenca artificiale, si thuash, ecën në progresion geometrik nga një vit në vitin tjetër. Kjo do thotë që inteligjenca artificiale vjen duke u rritur dhe në një farë mënyrë bëhet konkurrente e inteligjencës biologjike që ka njeriu. E ky është një problem me të vërtetë shumë i madh. Është sot konsiderohet sigurisht sepse mund të arrihet në një moment që inteligjenca artificiale të vetë riprodhojë vetveten dhe të barazohet me inteligjencën tonë, bile edhe mund ta vejë në rrezik ta hapërzejë atë. Shembujt janë dhënë, sepse shahistë shumë të dëgjuar kanë luajtur me kompjuterin, që kanë qenë kampion ndërkombëtar dhe janë rrahur nga kompjuterat. Dhe këto janë provat e para se si inteligjenca artificiale ndonjëherë bëhet më e fuqishme se sa vetë inteligjenca e njeriut. Nëse kjo arrihet, profesor... Sigurisht, transhumanistët mendojnë që rreth vitit 2030, me progresin që ka teknologjia e informacionit, inteligjenca jonë biologjike të barazohet me inteligjencën artificiale. Dhe në qoftë se arrijnë në këtë pikë, kjo është një pikë kritike për fatin e të gjithë shoqërisë njerëzore, sepse është pika përtej cilës është makina më e mençur dhe më zgjuar se sa njeriu. Dhe ky është një debat i madh filozofik në rrethet shkencore, politike, sociologjike e tjera, për këtë konkurrencë midis inteligjencës artificiale dhe inteligjencës biologjike. Që do të sklerit e kësaj teknologjie. Sigurisht nëse do kalonin përtej kësaj pike kritike, atëherë do ishim ne sklerit e makinave, robotëve, të makinave që do të kishin inteligjencë, në një kohë që ata sot janë në shërbimin tonë. Sigurisht ky është një problem shumë i diskutueshëm, por ata që i parashikojnë këto gjëra nuk janë fallxor, nuk janë as Nostradamusi, janë mendje të ndritura të cilat shikojnë shumë larg duke u nisur nga ajo që po ndodh në realitetin e sotëm. Ajo që do thosha është që inteligjenca artificiale është duke u rritur, sigurisht duke u shfrytzuar në mënyrën më të mirë të mundshme në shërbim të njeriut, sepse na shkarkon nga puna fizike, teknologji të avancuara etj. Për nëse këto pajisje, këto drone, këto pajisje mbasin kontrollin nga njeriu, ato mund të bëhen shumë të rrezikshme për vetë njeriu.
Teknologjitë e informacionit nuk janë të rëndësishme vetëm në këtë aspekt, ato janë shumë të rëndësishme edhe për ndërtimin e shumë pajisjeve. Mund parandalohet kjo, profesor? Unë nuk besoj se këto gjëra parandalohen. A mund të shkatërrojmë atë që po ndërtojmë? Këto nuk do të parandalohen, zgjidhja do të jetë e ndryshme që inteligjenca jonë biologjike duhet të rritet të mos kalohet në inteligjencë artificiale. Nëpërmjet atyre shkencave për cilat folëm? Sigurisht përmjet shkencave që folëm, por progresin askush nuk mund ta ndalë. Ky progres është i jashtëzakonshëm me ato që shikojmë dhe që prodhohen gati çdo ditë. Teknologjitë e informacionit janë të rëndësishme pajisjet për organet artificiale të njeriut, për protezat, siç janë gjymtyrët, duart e këmbët, janë të rëndësishme për pajisjet tjera për njerëzit që kanë humbur aftësitë fizike për të lëvizur, paraplegjikët, tetrapegjikët e kështu me radhë. Janë të rëndësishme për të vendosur komunikimin midis trurit dhe makinës përmes ndërfaqjeve. Praktikisht sot ka protezat të cilat kontrollohen drejt për drejt me anë mendimit. Nuk është nevoja që t'i japësh komanda me gojë ose të lëvizësh butona, po nuk e di se çfarë. Për shembull, ti e mendon diçka? Jo, kjo nuk e mendoj, kjo është realizuar. Jo, si ndodh? Do të thënë njeriu mendon diçka dhe ja kalon këtë. Juve mendoni dhe ashtu siç komandoni dorën tuaj biologjike, komandoni një protezë bionike. Ju e treguat tek inserti në fillim, sot janë krijuar duar ku fijet nervore janë të lidhura me procesorët e dorës, e cila ka mikrokompjutra, nuk diskutohet, dhe që lëvizin të 5 gishtat, jo vetëm lëvizin 5 gishtat, por dora e sotme ka arritur që të marrë informacion për konsistencën e materialeve, pra të dallojë nëse ju prekni xhamin, prekni drurin apo prekni hekurin, dhe vetëm kaq por e kthen informacionin edhe mbrapsht. Që do thotë dora, jo vetëm që ushqehet me informacion nga truri, po informacionin e jep trurit. Dhe ky është një feedback i zakonshëm në sistemet biologjike. Kemi karriget e paraplegjikëve, të cilat kontrollohen me anë të mendimit, pra nuk ka nevojë që ti të luash butona. Ato në fakt janë sisteme kompjuterike shumë të zhvilluara, por që kontrollohen me anë të trurit. Po kalohet në një fazë tjetër, në fazën e mikroçipeve, të cilat vendosen në trupin e njeriut, që janë qarqet integruara, që mund të vendosen duke filluar që nga koka, në lëkurë, janë element shumë të vegjël që kanë matësinë e një kokre orizi, që përpunojnë një informacion të jashtëzakonshëm dhe që mendohet që do të shtojnë kapacitetet e njeriut. Këto nuk janë hipoteza, as fantashkencë, këto janë gjëra të realizuara. Për shembull, një nga të parët po një lloj inteligjencë artificiale i bie tjetër, edhe kjo nëpërmjet inteligjencë artificiale unë mund të sjellja plot fakte, por nuk duhet të humbasim kohën për mikroçipe që janë vendosur poshtë lëkurës, me anë cilave me anë të mendjes, jo me anë të butonave, as me anë të një sinjali tjetër, mund të hapësh derën e makinës, mund të hapësh derën e shtëpisë, mund të hapësh kompjuterin, mund të hapësh dritat, dhe të gjitha këto realizohen me anë të mendjes, këto janë gjëra të realizuara. Pra janë fazat para, si thua, të një shartese apo të një hibridi midis njeriut dhe makinës. Ka të tjerë pasaj që kanë mikroçipe që komunikojnë me trurin, për shembull për ata që janë daltonik dhe nuk dallojnë ngjyrat. Ata i perceptojnë ngjyrat me anë të një kamere dhe këto sinjalet e ngjyrave kthehen pastaj në informacione digjitale dhe personi është në gjendje të dallojë ngjyrat dhe di cila është e kuqja, e verdha e kështu me radhë. Ndoshta do arrijmë në një ditë që edhe email-at nuk ka arsye që ti marrim në rrugën që i marrim sot, ndoshta do t'i marrim drejt për drejt në tru, ose do të komunikojnë drejt për trurit me mikroçipi, që të marrim email-at bën diçka në kokë. Po, do më thëmë perspektiva, kjo është që truri njeriut rreth vitit 2045, si pas parashikimeve, këto nuk janë falle, por ata që parashikojnë ecin mbi shina shumë të forta, se kanë informim shumë të lartë shkencor, mendojnë që ndoshta një ditë do arrihet që bota jonë shpirtërore, apo shpirti ynë, të shkarkohet në një substrat jo biologjik, në një kompjuter. Dhe njëkohësisht trurit marrë informacion nga kompjuterit, krijohet një shartesë e tillë. Kjo duket sigurisht si fantashkencë, siç janë dukur. Shkarkohen emocionet në një kompjuter, profesor. Po të gjitha janë informacione. Dhe këto informacione, ashtu siç ruhen në tru, mund të ruhen edhe në një substrat tjetër. Sigurisht këto duken si fantashkencë, kështu janë dukur gjithmonë. Në fakt kështu është, kështu janë dukur gjithmonë. Kush e kishte imagjinuar telefonin celular para shumë vitesh? Kush kishte informacion për teknologjitë e sotme? Të flisjen ato kohëra, ishte shumë e vështirë që t'imagjinohesh. Po lexoja në një revistë shqiptare që është botuar rreth viteve 1900, kur fitesh që do shpiket avioni,
dhe njerëzit do fluturojnë në ajër dhe në vitet, rreth viteve 1800 ca, dhe atëre thoshin që kjo është një fantashkencë, por sot është një realitet low cost, tashmë. Shkurt, teknologjitë e informacionit janë shumë të rëndësishme, dhe kur them teknologji informacioni kam parasysh të gjitha pajisjet informatike, nuk është fjala vetëm për telefon edhe pajisjet të tjera që ne përdorim, por që sigurisht do të ndikojnë shumë në jetën e njeriut dhe në zgjidhjen e shumë probleme që kanë të bëjnë me inteligjencën artificiale dhe me komunikimin me inteligjencën biologjike. Pas gjithë këtyre që tha profesor, më vjen një pyetje që mbase është shumë e thjeshtë, po ndoshta e vlen ta bëj edhe unë kërkoj ndjes për thjeshtësinë e kësaj pyetje. Të gjitha këto të ngrenë një pikpyetje të mëdha. Nga vim realisht e njerëzit dhe ku po shkojmë? Ne kemi historinë tonë. Historia jonë është një histori miliona vjeçare, në fakt, të parët tanë, si pas shkencës, kuptohet, kanë lindur diku në Afrikë. Qendjet e para antropomorfe, para rreth 50 ca milion vitesh. Dhe kysh atëherë deri më sot, ky është një rrugëtim shumë i gjatë, forma njëra mbas tjetrës që janë përsosur, që janë zhdukur, kanë lindur forma të tjera, për të ardhur një epokë më afër epokës sonë, po që dhe kjo ka rreth 6 milion vite, ka patur shumë forma paranesh që janë zhdukur, por që janë transformuar në forma tjera, ka emra të ndryshëm, Homo erectus, Homo habilis, e tjera, që kanë jetuar për një kohë shumë të gjatë, por janë zhdukur dhe në fund të shfaqur njeriu me arsye që quhet Homo sapiens. Kush na siguron që dhe ne nuk do të kemi fatin e tyre, siç janë zhdukur lloje tjera? Kush na garanton që dhe njeriu një ditë lloji ynë nuk do të zhduket? Sepse në fundit gjithë historia e jetës është lloje që janë zhdukur dhe lloje që janë lindur. Dhe ky në fakt është procesi i gjatë i evolucionit, i cili përkrah të gjithmonë ato format që din të përshtaten ndaj ndryshimeve mjedisit dhe në mënyrë të pamëshirshme zhduk të gjitha format të cilat nuk arrijnë të përshtaten. Po për të zëvendësuar me çfarë? Sigurisht, udhëtimi i njeriut është një udhëtim dramatik. Në fakt ne na duket sikur jemi shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, por ne po t'i futemi gjenetikës dhe ADN-s që është libri i jetës dhe përmes cilit mund të lexojmë të shkuarën tonë, por mund të lexojmë dhe të ardhmen tonë, dalim të gjithë kushëri dhe jemi shumë afër. Ne jemi afër me kafshët e tjera nga pikpamja gjenetike, jemi gati 99% të afërt me majmunin shimpanze, jemi akoma më të afërt me njëri tjetrin, dhe të gjitha këto historirat nga ka ardhur, nga s'ka ardhur, ky më i mirë, ky më i keq e tjera, një ditë historia do shkruhet përmes analizave të ADN-s dhe kuptojnë që jemi të gjithë shumë të afërt. Ideja është që kemi ardhur në këtë pikë ne njerëzit që jemi sot, njerëzit e qytetëruar dhe me arsye. Arsyeja jonë ka ardhur gati 180.000 vite më parë. Ka lindur inteligjenca e njeriut në një organ që quhet truri, që është kryevepra e natyrës. Është shumë e habitshme që një organ që nuk peshon më shumë se 1.3-1.5 kg, që ka gati 80% ujë, që ngjan tamam si një arë e zhveshur, e rrudhosur, apo si një lakre bardhë, të na jap një superioritet kaq të lartë intelektual. Është një organ fantastik i jashtëzakonshëm, të cilin kemi filluar ta kuptojmë se si funksionon, por nuk e njohim akoma shumë mirë. Por sigurisht kemi ardhur në këtë fazë dhe ne tani mendojmë çfarë do bëhet me ne njerëzit. Çfarë do bëhet me defektet tona? Do qëndrojmë kështu? Do mbetemi sklever të natyrës dhe gjeneve tona? Apo do jemi ne zotër të tyre, do dim t'i përpunojmë? Çfarë thonë transhumanistët për këtë? Fatin tonë në dorë, apo do t'ja lëmë forcave të verbta të natyrës si që kanë vepruar deri tani? Por inteligjenca jonë e ka ngadalësuar evolucionin. Ne nuk mund të kthehemi më mbrapa në kohën e shpellave, të rrimë në shpella që kushtet e mjedisit janë të vështira që ne të evoluojmë. Jo. Ideja sot e shkencëtarëve, e biologëve, e transhumanistëve, e filozofët, është që ne ta marrim vetë fatin tonë në dorë, për të ruajtur llojin tonë dhe për t'i dhënë më shumë kualitet jetës sonë. E këtu do të kthehesha prapë tek rryma e transhumanizmit, e cila shikon, si thuash, ecurinë e njeriu dhe të fatit tij në dy stade. Stadi i parë është me njeriu e sotëm, për ta riparuar atë, apo për të korrigjuar defektet e tij, që do thotë të korrigjojmë sëmundjet trashëguese përmes terapisë gjenike që përmenda, të shërojmë një sër sëmundjesh tjera me anë të terapisë qelizore, qelizave burimore,
të korrigjojmë organet e amputuara përmes protezave që janë duke u perfeksionuar, të krijojmë ndërfaqe midis trurit dhe pjesëve tjera teknike, po arrijmë në fazën që po konceptohen printera 3D, të cilët mund të printojnë organet e njeriut, organet individuale po flasim, që ose do të kisha nevojë për një veshk, mjafton që të fotografohet veshka ime me antimazheris, organet mund të printohen me anë të printerave 3D dhe me anë të teknologjisë. Po them, kjo nuk është se është bërë sot, por sot printerat janë konceptuar dhe mendohet që përmes teknologjisë qelizave të burimore, po dhe të inxhinierisë indore, dhe punohet jashtëzakonisht shumë, por ne nuk kemi kohë ta shtjellojmë të gjë. Sot ne prodhojmë inde gjysmë sintetik dhe gjysmë biologjik. Janë punime të shumta. Që ta kuptojmë, domethënë një veshk nuk funksionon dhe nëse një veshk nuk funksionon, ideja është që ne të prodhojmë një veshk tjetër. Nuk bëhet fjalë për tani se njerëzit do na marrin për të çmendur po ta themi këtë gjë, por është e parashikuar që organet të printohen me teknologjinë 3D dhe pastaj të mbushen me indet për të bërë funksional. Ashtu si sot ka një numër. Ti shkon në një fabrikë dhe porosit një veshk që të duhet, me pak fjalë për ta thënë. Ideja është që ne në të ardhmen organet tona mund t'i prodhojmë në rrugë biologjike, mund t'i marrim me anë të transplanteve nga njeriu tek njeriu, mund t'i marrim nga kafshë tek njeriu dhe shkohet akoma përtej kësaj ideje për t'i formuar këto organe edhe në rrugë biologjike. Sigurisht edhe në rrugë teknike për të krijuar organe artificiale që mund të zvendësojnë zemrën ose ndonjë organ tjetër. E gjithë kjo teknologji që është parashikuar sipas transhumanistëve do të çonte në si thuash riparimin e jetës së njeriut, në korrigjimin e defekteve të tij dhe që shpjen në rritjen e jetësisë së tij. Dhe meqense dolëm në këtë temë, do thoshja që aty nga viti 1700-1800 jeta e njerëzimit ka qenë shumë e ulët, ka qenë gati 35 vite. Në vitin 1900 në vendet më të zhvilluara të Europës arriti 45 vite. Dhe brenda një shekulli kemi arritur meshkujt rreth 81-82 vite, kurse femrat rreth 84 vite. Një evolucion spektakolar. Njerëzit e asaj kohe për cilën flisni ju dhe pyetja është kur është kjo koha që ju thonë jo tani, nuk do ndodhë tani këto veshkat apo këto, do ndodhë më vonë, sa më vonë është pyetja. Jo, problemi është që dhe sa do të jetojë ai njeriu për cilën po flasim? Eksakt. Po, meqense jemi duke folur për jetëgjatësinë e njeriut, shikoni çfarë ka ndodhur brenda një shekulli. Sigurisht janë përmirësimi, kushteve sociale, mjekësisë e tjera, por jeta e njerëzimit fal shkencës dhe teknologjisë, sepse në fundit shkenca dhe teknologjia i përcakton të gjitha këto zhvillime, jeta e njerëzimit është rritur 3 muaj çdo vit brenda një shekulli. Imagjinoni me çfarë shpejtësie në teknologjia dhe imagjinoni se sa do të rritet jetëgjatësia e njerëzve. Unë nuk jam në gjendje që ta them sot se sa është. Ndoshta jeta ka limitet e saj, ne biologët dim disa sekrete të kromozomeve të cilat janë si një orë biologjike, që kur kjo orë biologjike normalisht mbaron dhe jeta, por të gjitha këtë teknologji që ne përmendëm, këto kanë mundësi që të arritin jetën e njeriut, edhe mbi të gjitha të japin asaj kualitet. Kjo është faza e parë që pritet nga zhvillimi i shkencës dhe teknologjisë për të kaluar në fazën e dytë, për të kaluar në një etapë të dytë. Kjo duket pak si futuriste, duket pak si ide delirante, por në fakt shkencëtarët i parashikojnë, ata që merren me institute për të ardhmen e njeriut dhe të njerëzimit, dhe thonë që kapacitetet e njeriut duhet të rritur. Që do thotë, cili nga ne nuk do donte që të kishte një forcë fizike më të madhe? Kush nuk do donte që të kërcente më lart? Kush nuk do donte që të shikonte natën? Si lakuriki i natës. Pse ai shikonte ne nuk shikojmë? Kush nuk do donte të shikonte të gjitha ngjyrat, siç shikojnë kafshët, ka ngjyra që ne nuk i shikojmë. Kush nuk do donte të dëgjonte ultratingujt? Cili nuk do donte të dëgjonte të ndjente tërmetin para se të ndodhë? Cili nuk do donte të kishte një shqisë si ekolokacione që kanë kafshët, apo të ndjente feromonet siç i ndjejnë kafshët? Këto janë shqisa që mungojnë tek ne. Ky është pas njeriu? Sigurisht tek pas njeriu këto mund të bëhen realitet me anën e këtyre 4 teknologjive. Ju do thoni si mund të bëhen, po këto mikrochipet për cilat ne folëm, këto mjafton të vendosen tek njeriu dhe këto në një farë mënyrë potencializojnë shqisat tona. Por sigurisht sot gjëja e parë është që ne t'i korrigjojmë defektet. Fakti që po vendosim mikrochipe në rrethin e syrit dhe kamera
të cilat filmojnë mjedisin dhe të verbrit kanë arritur që dallojnë konturet, se nuk i kanë parë kur, nuk i kanë imagjinuar, sigurisht nuk shikojnë dot detajet, por aman jemi në pistën e duhur që nesër të verbrit do të kenë një shikim si gjithë njerëzit e tjerë. Dhe kjo është plotësisht e mundur të bëhet me anë të këtyre shkencave. Apo siç është organi koklear që e përmendet ju, që ka kthyer dëgjimin e njerëzve. Pra janë çështje të cilat mund të zgjidhin defektet, por mund t'i ka përzejnë limitet. Ideja është që si mund ta bëjë njeriu të ketë një performancë fizike më të mirë se sa kjo sotmja, si mund të ketë një inteligjencë më të lartë se sa kjo sotmja, dhe si mund të ketë një botë shpirtërore më mirë se sa kjo sotmja. Dhe kjo, si thuash, ta bëjë njeriu do ta përmirësoj, pra jo ky njeriu që është sot, por do të ketë cilësi të tjera të cilat do të jenë shtesë në raport me njeriun e sotëm. Sigurisht nuk mund bëhen parashikimet sakta, do të jemi realist për vështirësitë që vijnë, do të jetë gjithçka në kontroll, por janë të gjitha gjërat e mundshme që mund të arrihet. Dhe ata që janë më agresiv thonë që njeriu mund të japin dhe pavdeksinë, duke krijuar avatarët apo duke krijuar cyborgët, ku njeriu do të jetë gjysmë biologjik dhe gjysmë makinë. Ku do rrinë gjithë këta njerëz, profesor? Sigurisht, ky problem është një problem madhor, problemi i rritjes popullsisë botës dhe i shterimit burimeve natyrore, ky është një problem shumë i madh, diskutueshëm. Praktikisht politikat e ndjekura deri më sot për të kontrolluar natalitetin. Sigurisht që kanë dhënë një produkt se popullsia mund të ishte edhe më e madhe, por nuk kanë dhënë ndonjë gjë të madhe për sa kohë popullata në botë po rritet. Hapësira. Ata thonë që hapësira do të jetë shtëpia jonë e ardhshme, sepse planeti nuk do të mjaftojë. Ka një sër projekte sot që parashikojnë se si do të pushtohet hapësira, gjetja planetëve ndoshta që kanë kushte të afërta me ne, apo për të transformuar mjedisin në ato vende ku do shkohet. Sigurisht janë parashikime futuriste, dalin përtej imagjinatës sonë, por gjithsesi transhumanistët mendojnë se kjo është një zgjidhje. Të pushtojmë planetet tjera, të pushtojmë në thonjza, se mbasi shkojmë edhe në paqe, nuk e kam iden. Nuk i dihet. Profesor, përpara se të flasim edhe për anën sociologjike apo përplasit e forta që duhet kenë këto shkenca dhe filozofia e tyre me besimin fetar, etj. Disa pyetje kurioze. Ky pas njeriu do na ngjaj? Do jemi kështu me këto gjini që njohim, do të riprodhohemi në këto forma, cili do të jetë seksi së ardhme si këtyre njerëzve. Nuk e besoj që sigurisht nuk e besoj që shumë gjëra të ndryshojnë, kjo nuk ka asnjë dyshim, sepse shkenca ka dhënë prova sot që po bën mrekullira dhe që dalin për fytyrimit dhe kulturës sonë që kemi. Për shembull, përmend rastin që nga qelizat burimore të lëkurës sot është plotësisht e mundshme të prodhohen gamet mashkullor dhe femror. Ai kontribut jep mashkull dhe femra për të rir jetën. Tani nga një individi vetëm nga qelizat e lëkurës mund t'i prodhosh to në kushte të kulturave të qelizore, jashtë organizmit. Dhe nëse ju i krijoni këto nuk është e vështirë që ato t'i plenoni jashtë organizmit, siç bëhet me bebe pruvetat. Të krijojmë embrionet dhe parashikohet që femra në të ardhmen të shkarkohet nga shtatzënia. Në kuptimin që do krijohen mitrat artificiale për të rritur bebet në kushte artificiale dhe për të lindur në një formë tjetër. Ju do thoni është e vërtet kjo apo punohet? Sigurisht po punohet shumë për mitrat artificiale. Këto që po them nuk janë fantazira. Shpunuar shumë për mitrën artificiale dhe kafshët, për shembull tek qinjet. Kanë avancuar për ta mbajtur embrionin disa javë. Për njeriu limitet janë të përcaktuara me ligj, nuk lejohet që me mitrën artificiale të kalohet dita e 13, sepse nuk i dihet se çfarë ndodh, derisa standardizohet metoda, por jam i bindur që nëse do t'i lejonin, nuk do ishte më rritja e një embrioni human 13 ditë, po do kishte shkuar disa javë. Dhe mendohet që me këtë progres të shkencës, teknologjisë, të biologjisë e tjera, një ditë mund të ketë mitra artificiale dhe femra mund të shkarkohet nga një gjë e tillë. Sigurisht që del jashtë përfiturimit tonë dhe kulturës tonë, por ata e parashikojnë që kjo do të ndodhë dhe punohet praktikisht për të ndodhur. Shkurt do të ndodhin ndryshime të cilat do të trondisin etikën dhe moralin tonë, janë çështje të diskutueshme, janë filozofi të ndryshme, janë koncepte të ndryshme,
Ka përkras, ka kundërshtar shumë të fortë të cilët thonë që kjo është një çmenduri që do ndodhë, sepse unë bet identiteti njerëzor, unë bet gjithçka që ka të bëjë me shoqërinë njerëzore. Ka një debat shumë të madh midis shkencës dhe teknologjisë dhe vetë besimeve fetare, janë diametralisht të kundërta, sepse në fund fundit, po sigurisht, në fund fundit shkenca thotë si lindi jeta dhe si evoluam, ndërsa feja thotë kush e krijoi njeriu. Jo ka pikpamjen e vet. Në fakt transhumanizmi dhe feja bashkohen në një pikë, të dy janë për përjetësinë. Por feja thotë që besimet vetare thonë që ne kemi jetën tonë të shkurtër në tokë dhe pastaj kalojmë në atë jetën e mëshuar, e cila do të jetë e gjatë sa të duam. Ndërsa transhumanizmi dhe shkencat e teknologjia thotë që ne ta zgjasim jetën sa më shumë të jetë e mundur këtu në tokë, sepse atje ma tanë nuk e din se kjo është një gjë e vërtet. Dhe shkenca dhe teknologjia po esin me një shpejtësi shumë të madhe, aq sa besimet fetare sot nuk kanë argumenta për t'ju kundërvënë. Pra në gjitha debatet që bëhen, argumentat që vijnë nga besimet fetare nuk janë kaq të forta, dhe ideja e transhumanizmit po gjen një mbështetje shumë të madhe gati në gjitha vendet e botës. Pothuajse shumica e vendeve kanë krijuar lëvizje transhumaniste, pavarësisht në Shqipërinë nuk i kemi dëgjuar emrin, por që kanë popularizuar shumë dhe në anketat që bëhen janë të gatshëm që të nënshtrojnë këtyre teknologjive për të përfituar, për të rritur kualitetin e jetës, për të rritur jetëgjatësinë, pse jo, edhe për të fituar shisat të tjera. Sot ka hakerat vetvetes, të cilët duan të përfitojnë nga këto teknologji, deri tani llogaritën rreth 600.000 njerëz, të cilët janë të gatshëm të vënë procesor, të vënë implante, qarqe të integruara në trupin e tyre, poshtë lëkurës, në tru, të shikojnë natën, të kenë ndjesi të tjera, kërkojnë që të jenë avantgard, si thua është ati njeriu që parashikohet jetën të ardhmen dhe këto ka filluar. Dhe për ata që kanë pranuar të rizgjohen në një kohë tjetër, profesor? Kjo është një drejtim tjetër i transhumanizmit që mbështetet në një filozofi tjetër, meqense jeta jonë ka një kufi dhe njerëzit vdesin edhe si shkak i pamundësisë së mjekësisë për t'i trajtuar, dhe disa pranojnë që trupat e tyre të vendosen në bombola të veçanta me azot lëngshëm, gati -195 gradë, të qëndrojnë në gjendje të ngrirë dhe të rizgjohen atëherë kur shkenca dhe teknologjia të krijojë mundësinë që këta njerëz të shrohen. Se gjatë mund të rinë në këto bombola edhe kujt ja kanë autorizuar? Ata mund të rinë përgjithsisht në këto bombola, problemi ka qenë i vështirë në fillimet e tij, sepse uji në qelizat e njeriut, kur kthehet në akull, formon kristale, majat e kristaleve të shkatërrojnë strukturat biologjike, strukturat jelizore, kështu që kur ti rikthe në jetë atë njeri apo atë int, ai nuk mund të kthehet më në kushte normale. Por sot kanë gjetur teknologji tjera të cilat kanë avancuar, kanë zbuluar proteina që i kanë kafshët jetojnë mjedise shumë të ftohta dhe që praktikisht nuk ngrihen. Këto i kanë marrë, i kanë përdorur te këto trupa dhe praktikisht kanë arritur që trupi i njeriu të kthehet në formën e një qelqi, ku indet praktikisht nuk dëmtojnë, janë eksperimentet bëra te kafshët, nindet e kafshët, të cilat ngrihen, pastaj i rikthehen prapë, mund të ngasmosh, reagojnë e tjera. Sa persona, sa njerëz kanë pranuar? Po tani mund të jenë 200-300 persona në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë pranuar me familjarët e tyre, kuptohet, me vullnet të lirë, sigurisht janë të gjithë mbasi kanë bërë vdekjen klinike, të pranuar si vdekje klinike, por ata shpresojnë që njeriu do të gjejë të gjitha mundësitë për t'i rikthyer në jetë. Ka një rrymë të fuqishme dhe që janë shkencëtarë të cilët mendojnë që ai që ne quajmë sot vdekje klinike nuk është tamam fundi i jetës. Ata mendojnë që dhe përtej këtij afati njeriu mund të rikthehet përsëri në jetë. Se sa do të arrihet, por ata besojnë që ta bëjnë këtë gjë. Ky është një drejtim i veçantë, bile mendohet që dhe për udhëtimet e gjata kozmike ti ngrihen astronautët në këto bombola, meqense do jenë në udhëtime shekullore, dhe kur të vënë afër planetit i rishkrijnë përsëri, të zgjojnë dhe të marrin drejtimin e anijes kozmike për të ulur në planetin tjetër. Janë projekte të së ardhmes. Njeriu gjithmonë ka qenë ndërrimtar, asnjë nuk ka gjetur në gjë të keqe nga ëndrat. Kanë ndërruar dhe kanë luftuar që ëndrat i kthejnë në realitet. Fantastike, po të ëndra shkojnë përtej imagjinatës në njerëzve me një informacion të zakonshëm.
Profesor, një pyetje të fundit, pasi jemi edhe në fund minutazhit. A janë të gjithë dakord në njerëzit e sotëm me këto pikpamje dhe ka një problem, a ka probleme etike? Cili është debati etik në lidhje me këto që sapo thamë? Problemi i debateve të shumë i ashpër. Mund të them që është një nga debatet më të mëdha në 2 shekujt e fundit, se si mund të përdoren këtë teknologji në drejtimet që unë përmenda. Sot ndahen teknoprogresist që janë partizant progresit të shkencës dhe teknologjisë, ashtu si ka dhe të tjerë që janë konservatorë, të cilët thonë që kjo do të ishte drama më e madhe e njerëzimit, do të ishte shkatërrimi i shoqërisë njerëzore, do të zhdukte të gjitha principet, moralin, etikën, filozofinë, mënyrën se si funksionon shoqëria njerëzore. Është një debat me të vërtet shumë i ashpër. Debate ka patur në gjitha kohët, nuk është se ka vetëm sot. Debatet kanë qenë qysh në ato amfiteatret e Greqisë së vjetër, shkollat e ndryshme filozofike, kush e ka mirë dhe kush e ka gabim. Gjithë shoqëria njerëzore ka ecur në këtë rrugë. Debate ka, probleme etike ka jashtëzakonisht shumë. Unë mund të përmendja për shembull vetëm një nga rasti bioteknologjisë. Në qoftë se ne folëm që këto gjenet mund të përpunohen për të shëruar sëmundje të tjera, ne jemi në gjendje që të shtojmë gjenet të ri tek njeriu dhe ta prodhojmë njeriu sipas dëshirës tonë. Domethënë imagjinata shkon deri aty sa do ketë dizajner gjenetik që para se të lindë një fëmijë, të 2 partnerët, prindrit do shkojnë dhe t'i thonë si e duan fëmijën. Dhe kjo është plotësisht e mundshme që duke përdorur teknologjinë, për shembull CRISPR-Cas9, mund të fusin gjenet tek embrioni. Ajo është një gjë që bëhet normalisht, eksperimentet e prova janë bërë tek njeriu, që do thotë që ti mund ta rindërtosh njeriu nga pikpamja gjenetike si të dëshirosh. Por problemet etike janë me të vërtetë shumë të mëdha. Imagjinoni sikur gjithë njerëzit ishin njësoj. Unë besoj në atë që ndryshimi ose diversiteti është pasuria jonë më e madhe, diversiteti gjenetik. Uniformizimi është një gjë katastrofike, vërtet që të jemi të gjithë kopje e njëri tjetrit dhe kopje të klonuara të njëri tjetrit. Problemet etike janë akoma më të mëdha, për shembull pasaporta gjenetike ose ajo që ne tham gjenoma e njeriut, ajo vërtet është një arritje shumë e rëndësishme që ne na thotë cilat janë sëmundjet tuaja gjenetike që ju nuk i dinit, cilat janë sëmundjet potenciale që mund të shfaqen dhe nga cilët faktorët mjedisit ju duhet të ruheni. Kjo është sigurisht një gjë shumë e rëndësishme. Por imagjinoni këto pasaporta gjenetike nëse i kanë djemt dhe vajzat e reja që bjen dashuri me njëri tjetrin. Nëse ata kanë defekte gjenetike të njëjta, mund të lindë një fëmijë i cili nuk ka shanse të jetojë. Një ëndrrë e bukur siç është dashuria do të vritej. Po marr raste thjesht për të kuptuar publiku. Domethënë pasojat etike janë me të vërtet katastrofike nëse ato nuk mbahen në kontroll. Edhe filozofike, duket një botë pak e mërzitshme, të gjithë të bukur, të gjithë të shëndetshëm, të gjithë të pasur, se karbonin do ta bëjmë diamant. Ndaj duhet jemi të kujdesshëm dhe sot përgjithsisht politika mbar botërore, organizmat ndërkombëtare janë shumë të kujdesshme për të dhënë rrugë ose për të dhënë dritën jeshile këtyre teknologjive për t'i aplikuar tek njeriu. Ka një legjislacion që është absolutisht i rrehtë, duke filluar që nga embrionet, duke filluar nga manipulimet gjenetike, për shembull këto teknologjitë e inxhinierisë gjenetike që përmenda janë të ndaluara që të ushtrohen në qelizat germinale të gametët mashkullor dhe femror, meqense ato kur kombinohen lën pasardhësin dhe ne nuk i dim pasojat akoma, pra duhet i japim kohë vetes që ti kuptojë më mirë këtë metoda, ti përpunojë më mirë, të parashikojë më mirë efektet që ato do të sjellin tek njeriu dhe tek njerëzimi. Pra shkurt shkenca dhe teknologjia duhet mbajtur në një kontroll demokratik dhe kjo është shumë e rëndësishme përtej entuziazmit, përtej parashikimeve që bëjmë. Gjithçka duhet mbajtur në kontroll, të bindemi që ato nuk janë në dëm të njeriu dhe të njerëzimit dhe pastaj t'ju hapim rrugën. I bëni këto biseda me studentët tuaj, profesor? Sigurisht të janë objekti punës tonë me studentët. Unë kam kënaqësinë që zhvilloj leksione me studentë biologjisë molekulare, që janë shumë të pasionuar dhe me të vërtetë janë studentë të mrekullueshëm, që kanë filluar të bëhen profesionistë, diskutojmë vazhdimisht këto tema dhe jam shumë i kënaqur sepse leksioni nuk e bën dot vetëm profesori, e bën bashkëbisedimi midis profesorit dhe studentëve. Shpesh konsumojmë dhe pushimin nga kurioziteti për të mësuar nga njëri tjetri. A ka dije në Shqipëri, ka njohuri në lidhje me këtë tema? Sigurisht që ka.
njohuri, ne kemi një grup të ri profesorësh dhe shkencëtarësh të ri që punojnë në këtë fusha, ne arrijmë të izolojmë ADN-n, ne arrijmë ta manipulojmë ADN-n, ta presim ADN-n, ta coptojmë, të izolojmë gjenet dhe studiojmë se cilat janë ato. Unë praktikisht tani kam mbaruar një doktorat në këtë fushë për të studiuar profilin gjenetik të atyre që vuajnë nga një sëmundje të mëshme gjenetike që është fibroza cistike, për të parë, si thuash, individualitetin gjenetik në raport me të sëmundje dhe kundrejt trajtimeve që ata marrin. Tani jemi duke finalizuar një punë tjetër për të parë profilin gjenetik të shqiptarëve të lidhur me gjenet që kontrollojnë enzimat hepatike ose të mërqisë që degradojnë ose shkatrojnë medikamentet. Edhe ndryshe, po shkojmë drejt mjekësisë personalizuar, që do thotë çdo njeri duhet marrë medikamente sipas profilit gjenetik. Vetëm atëherë ne kemi arritur që ta trajtojmë njeriu. Sepse sot rëndomt njerëzit vuajnë nga njëjta sëmundje 100 vet, i trajtojnë me të njëjtin medikament, 30 shërohen, 30 diçka përfitojnë dhe 40 nuk përfitojnë asnjë. Atëherë si shpjegohet që këta njerëz që vuajnë nga njëjta sëmundje marrin njëjtin trajtim, por nuk përfitojnë në mënyrë të barabartë? Kjo varet nga profili gjenetik, që do thotë nëse nuk e dim se cilat janë gjenet dhe variantet e tyre, nuk do t'japim medikamentet. Sot ju merrni një tablet për një sëmundje në orën 8 të mëngjesit, një në orën 2, një në orën 8 mbrëmjes. Po kjo është qetësim, kjo është mjekësia klasike, sepse askush nuk ka studiuar dinamikën se si mërqia i shkatron medikamentet. Cila është dinamika? Nëse ai shkatron shpejt, atëherë medikamentin që ju keni marrë në orën 8 të mëngjesit e ka mbaruar që në orën 10. Nga ora 10 deri në orën 2 ke mbetur i zbuluar për këtë lloj medikamenti. Ose e kundërta, nëse enzimat tuaja funksionojnë ngadalë, ju e merrni medikamentin vërtet në orën 8, por ai arrin të shkatrohet në orën 4 të mbasdites, në një kohë që ju keni marrë një dozë tjetër në orën 2, që do thotë ju keni mbingarkuar organizmin dhe që do thotë që dozat e medikamenteve janë shumë të larta, qarkullojnë në organizëm në një sasi shumë e vogël vetëm në organizëm shenjë. Dhe këto krijojnë ato që quhen efekte sekondare që ne i kemi parasysh. Sa larg në kohë kësaj mjekësie tjetër jemi, profesor, që kemi gjenet në kontroll? Nuk kemi larg, sot punohet jashtëzakonisht shumë. Detyra jonë si studius, si profesionist këtyre fushave, jo se ne bëjmë punime kërkimore siç bëjnë të tjerët. Detyra jonë është që këto gjëra që duken në horizont dhe që ngjallin shpresë tek njeriu dhe tek njerëzimi, për t'i dhënë jetës tij kualitet, për t'i dhënë cilësi, për të ndërtuar një jetë pa dhimbje mbi gjitha, ta zhveshim nga sëmundjet, nga sa më shumë sëmundje, nga sa më shumë defekte, duhet ta bjem afër njerëzve, që ata ta kuptojnë që është një botë e tërë që po na afrohet. Dhe ndryshimet nuk janë ndryshime tani që presin një shekull. Ktu bëhet fjalë për 10 vjeçar, 20 vjet, 30 vjet, 40 vjet dhe paraqikimet janë që në 20-30 vjetët e ardhshme shkenca dhe teknologjia do avancojnë më shumë se sa 3 shekuj të marrë rrjesht para këtyre 20-30 viteve. E si të mos përfitojmë nga kjo teknologji? Po thoni që edhe pas njeriu do të vi kaq shpejt? Atë unë nuk e parashikoj dot. Sigurisht secili ka këndvështrimin e tij, edhe mua më trembin këto gjëra, më tremb njeriu makinë, më trembin të gjitha këto gjëra që ne përmendëm, por sigurisht jam pro teknologjive të cilat luftojnë sëmundjet, i japin kualitet jetës njeriut, rritin jetën e njeriut. Këto janë teknologji që nuk ka arsye pse të mos i përkrajnë dhe që në fund fundit përfshihen atë që ne mund ta quajmë mjekësi rigjeneruese apo korrigjuese të defekteve që ne kemi nga lotaria e gjeneve. Profesor, faleminderit shumë që ishit me mua dhe që na hapët një dimension krejtësisht tjetër këtu në studion e Hapur për ne dhe gjithë publikun e emisionit tonë. Faleminderit juve. Dhe dëshiroj që në këtë panel, përveç politikës ditës, të vinin njerëz që janë asetet këtij kombi dhe të cilët media pak i promovon. Kemi me të vërtet shkencëtar dhe dietar të shquar, megjithëse jemi një kombi vogël, brenda dhe jashtë vendit, të cilët kanë çfarë i thon publikut shqiptar dhe çfarë të edukojnë dhe ata. Kemi shkencëtar në fushën e shkencave të natyrës, kemi në gjeologji, kemi në shkenca sociale, fushën e drejtësisë, fushën e mjekësisë, në fushën e bujqësisë kemi njerëz të mrekullueshëm, profesor,
do doja që ata të shikoja këtu dhe të komunikonin me publikun për të transmetuar dijet e tyre, sepse çdo kom mund të eci përpara dhe të vrasë varfërinë vetëm përmes dijes dhe jo përmes gjërave të zakonshme ordinare. Është urimi dhe im, përveç se përpjekja ime gjithmonë. Faleminderit profesor edhe një herë që ishit me mua. Faleminderit edhe ju që na ndoqët nderuar teleshikues. Takimi i ardhshëm në studion e Hapur është për të hënën që vjen. Natë e mirë.